Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët në videon e radhës, që tash për momentin jemi te stacioni i trenit, tash do shkojmë pak te rruga zyrtare që kam këtu njerë, janë do lokale, do sene shumë interesante, edhe të këshyrmi që qysh po del video sot, shihmi te veni atje me një video shumë interesante. Përshëndetje dhe njerëz, jem këtu në sheshin e komunës sonë. Jo dini për i kojt jena kështu se përsëriti që herë se e dini. Kështu që që tash i kallzoj ku rruga zyrtare që fola më herët. Edhe qyrmi qa ko qa s'ko ne kam bo pak një farë truni tu dhe se kam bo se ko të merë, nuk edhe kanë nejtë tash, të shkujna të qyrmi qa kam bo qa nejna, veç qatë pjesën e vogël qa nejna. Edhe tani janë dy onë, dash majnë, dash djathë, ka tu shkujna, edhe qyrmi qa kam bo qa s'kam bo. A dek. Mësë do të ka dalë. Ish më strat njerëz shumë se s'ka qenë. Mirë, ja, unë edhe shtyjën të rrugë. Okej, njerëz këtu ka shumë lokale të cilët janë të lloj-llojshme, zakonisht argjentari ka shumë. Kjo këtu pra quhet rruga zyrtarëve, kjo pjesa që kam e shtash më thonë të herë, do pjesë tjera janë më vjetra, kështu që që më qanë marrë. Po, pra, edhe kjo pjesa këtu është rruga zyrtare që jetojnë, që është para lufte, edhe ne ko lokale të llojshme. Jam pak si ngusht, më që që kam blloku pak udhën, po apet ka qarkullim. I dy anëve, kështu që besoj që mirë. Ragi që ta qanë i fatë edhe ti. Është sot ditë e në polë. Hajde. Shumë pak lokale janë renovu këtu, shumica janë te që që apo para lufte deri që tash. Shumë pak renovimet lokale, po qanë po, që është po gjithë. Shkojmë ka pjesa tjetra nina. Okej, njerëz, përshëndetje, jemi te kibjodha tjetër të rruga zyrtarëve, po shkojmë në market këtu, cila është prej mas lufte aktiv, sa që jemi për kam po foli, që ato shkoj zakonisht gjithë. Qaj market ka para këtë markete plena që janë për momentin, edhe që tash e këshyrmi për cilën market e kom fjalën. Let's go. Okej, pra njerëz, kjo është Kroni Market Renas, se dini, kjo është për vit 2000 këtu aktiv, o i pari për marketeve në këtë Renas, kjo është i pari që ka pas market taman. Edhe po i në morëm diçka ato edhe kthehemi pas pak. Okej, njerëz, përshëndetje, pra jemi këtu në qendër të Renasit, për shihni edhe vetë, këtu objekte s'kan ekzistuar hiç, që sa shumë të ndërtuar sa më hall. Hiç këshër në farësi. Veç të ndërtu çdo pikë sa të ndërtu. Për çdo ditë, që shkesh të kallzu, për çdo ditë më shumë veç janë të ndërtu. Në studi kam me pas banor, për gjithë banesa, o burri dhe, o veç zoti are po. Ka shura mi zileje me hasë shashti. Veç po jep leje, ka po të ndërtu. No. Pak me vonesë, po mirë. Se ka zhvillim ka pak mirë.